Mirëdita prindër dhe fëmijë të dashur, siç e dini, unë jam mësuesja Teuta Muriq dhe përsëri u ritakuam në realizimin e lëndës së matematikës për klasën e parë. Ta shohim këtë fotografi. Jam e bindur se shumica prej jush ju pëlqen kjo fotografi. Ju rikujtohet, është pralla që e kemi mësuar së bashku, Hirushja. Por, jam e bindur që e keni shikuar edhe si film vizatimor. Ta rikujtojmë pak këtë prallë në disa pika të shkurtra. Ku ishin të ftuar këto? Në vallëzimin e princit. Po Hirushja, a shkoi në vallëzim? A e morë njerë ka dhe motrat e saja? Jo, ata nuk e morën. Por Hirushja kur shkoi në vallëzim? Kur u paraqit zana magjike dhe e shndroi atë në një princeshë të vërtet. Mire po, çfarë porosie i la zana magjike Hirushës? Që në orën e caktuar, ajo të dalë nga vallëzimi, sepse magjia e saj do të kthehet në realitet. Gjatë vrapimit, çfarë i ra Hirushës në shkallë? I ra këpuca. Po ju rikujtohet, në sa ora u desh Hirushja që të ikin nga vallëzimi? Ta rikujtojmë paksa? Hirushja u desh që të largohet nga vallëzimi i princit në orën 12. Pra ky është numri i ri që ne së bashku sot do të mësojmë dhe do t'ja njohim disa veçoritë e tij. Numri pra 12. Ta shohim pak se si formohet numri 12. Çfarë shohim tu? Shohim numrin 1, gjithsesi shifrën 1. Po tani, çfarë shohim tu? Shohim numrin 2, që shkruhet me shifrën 2. Po sikur t'i bashkojmë këto dy shifra, çfarë do të fitojmë? Do të fitojmë numrin 12. Pra si që kemi cekur edhe me heret, numri 10, 11, tani edhe numrin 12 që sot po e mësojmë, janë numra dy shifror, sepse shkruhen me dy shifra. Dhe në këtë rast, fitojmë numrin 12. Çfarë është karakteristik për numrin 12? Çfarë kemi thënë? Që të dim ta shqiptojmë siç duhet. Unë do ta them e para dhe ju do të përsëritni pas meje pranë ekranit televiziv. Pra, numri 12. A keni përsëritur? Edhe një herë. Numri 12. Pra është shumë e rëndësishme që të dihet shqiptimi i numrave në mënyrë të drejtë. Kurse në klaset më të larta, ndalgadal, ne së bashku do të mësojmë edhe shkrimin e drejtë të këtyre numrave. Që të më përcjellni mu, ju kishe lutur të dashur fëmijë që të hapni tekstin masimor të matematikës, faqen 44. Çfarë shohim to? Shohim dy shokët tanë, Beni edhe Hana. Ku gjinden Beni dhe Hana? Gjinden para dorasës së zezë. Çfarë kishte vizatuar Beni? Ka vizatuar disa trekëndësha. Ti numëron sa trekëndësha ka vizatuar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pra Beni ka vizatuar 10 trekëndësha dhe i kanë ngjyrosur me ngjyrë të verdhë. Po Hana, çfarë ka vizatuar? Po ashtu edhe ajo ka vizatuar trekëndësha. Po sa trekëndësha ka vizatuar ajo? Hëna ka vizatuar, ti numëron 1, 2. 2 trekëndësha. Po çfarë ngjyre i kanë ngjyrosur? Me ngjyrë të kaltër. Po së bashku pra, Beni dhe Hana, sa trekëndësha kanë vizatuar në tabel? Pra 10 Beni dhe 2 Hana, gjithsejt kanë vizatuar 12 trekëndësha. Pra në këtë mënyrë shohim se si formohet shuma e numrave 12. Shohim këtu? Paramendoni që është stina e dimrit.
dhe jeni duke zbukuruar bredhin. Çfarë na duhet neve për zbukurimin e bredhit? Zbukurime të ndryshme. Së pari, në mbredh do të zbukuroni me 10 sfera me ngjyrë të kuqe. Pra 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pra sfera, zbukurime me ngjyrë të kuqe. Pastaj do t'ja vendosni bredhit edhe 2 zbukurime në formë të sferës me ngjyrë të kartën. Sa zbukurime ka gjithsej bredhi? Do të ketë 12. Pra, shuma e numrave 12 formohet në atë mënyrë kur numri 10 i jashtojmë numrin d dhe formojmë numrin 12. Pra, deri me tani cekme që numri 12 është numër dëshifror, që përbëhet prej shifrës 1 dhe 2, shqiptimin e drejtë të numrit 12 dhe si formohet shuma e numrit 12, ku numri 10 jashtojmë numrin d. Po çfarë tjetër është rëndësishme të dini ju për numrin 12? Është rëndësishme të dini se si shkruhet numri 12. E shihni të pak, numrin 12 e kemi plot me lule, sepse ka arstina pranverës. Dhe tu kemi 2 shenja, diellin dhe yllin. Çfarë kemi thënë? Çdo numër shkruhet nga lart poshtë, në asnjë mënyrë nga poshtë lart. Do të shohim së bashku lëvizjen që do të bëj dielli edhe ylli, në këtë mënyrë do të shihni ju se si shkruhet drejt numri 12. Ta shohim pak. Numri shifra 1 dhe shifra 2. Në këtë mënyrë e kemi shkruar numrin 11. E përsërisim edhe një herë. Së pari shkruhet shifra 1, pastaj shkruhet shifra 2 dhe në këtë mënyrë kemi përfituar numrin 12. Ta shohim pak. Këtu kemi disa numra të shkruar në disa figura të ndryshme, me mallësi të ndryshme dhe ngjyra të ndryshme. Detyra jonë kërkon numrat të paraqitura në figura e renditni nga më i madhi tek më i vogli. Pra këto duhet të rendisim nga më i madhi tek më i vogli. Të shohim së pari cilat numre janë të shkruar. Numri 6, 12, 9, 3, 11, 1, 8 dhe 0. Ne pra duhet të rendisim nga më i madhi tek më i vogli. Prej këtyre numrave, cili është më i madhi? Pra, deri ai numër që keni mësuar në mesat, është numri pra 12. Ashtu pra fëmi. Ajde së bashku, ju pas ekranit, kurse unë në televizor t'i plotësoj. 12. Pastaj cili numër do të vjen? Do të vi numri 11. Pas numrit 11, cili numër është? Është numri 10. A është numri 10 këtu i paraqitur? Jo, nuk është. Kalon. Cili numër do t'jetë tani? Do t'jetë numri 9. Pas numrit 9, numri 8. Pas numrit 8, cili numër vjen? Është pra numri 7. Por ne, a kemi këtu të paraqitur? Jo pra, nuk e kemi. Pas numrit 7, cili numër vjen? Vjen numri 6, që e kemi të paraqitur. Pas numrit 6, cili numër vjen? Vjen numri 5. Po ne, a kemi këtu të paraqitur numrin 5? Jo pra, nuk e kemi. Po pas numrit 5, cili numër vjen? Numri 4. Edhe atë numër nuk e kemi këtu të paraqitur. Pastaj, pas numrit 4, cili numër vjen? Vjen numri 3, që pra e kemi këtu të paraqitur. Pas numrit 3 vjen numri 2, që nuk është këtu. Pastaj përsëri vjen numri 1 dhe në fund vjen numri 0, që tregon një bashkësi të zbrazët, diçka pra që nuk ka asgjë. Në këtë rast i kemi renditur numrin nga më i madhi tek më i vogli. 12, 11, 9, 8, 6, 3, 1 dhe në fund 0. Shpresoj se deri me tani më keni përcjellur dhe kemi njohtuar numrin e ri 12, ku kemi cekur që është numri dëshifror, ku kemi cekur shuma e tij si përfitohet, shkrimi i tij të drejtë dhe si për detyrë shtëpie, ju kishe lutur të plotësoni faqen 45 në tekstin mësimor të matematikës,
së bashku me prindërit e juaj. Shpresoj se ju kam pëlqyer në këtë emision dhe do të takohemi përsëri. Mirupafshim.